Ne kishim të drejt, vazhdojmë tutje, koalicioni për të drejtat e shqiptarve të Partisë për Veprim Demokratik dhe Unioni Demokratik Shqiptar, sot në sallën e madhe të shtëpisë së kulturës Abdulla Krashnica në Preshev, mbajtën tubimin për mbyllës të fushatës parazgjedhore për Këshillin Kombëtar Shqiptar. Të praneshën në sallë është një numri madh i antarëve, simpatizantëve e aktivistëve të Partisë për Veprim Demokratik dhe Unioni Demokratik Shqiptar. Me himni kombëtar u bë hapja këtij tubimi për mbyllës. Në fillim të këtij tubimi u bë edhe prezantimi kandidatëve për këshilltar nga koalicioni për të drejtat e shqiptarëve. E dini se subjektet qera që janë bashkuar dhe të gjithë dojnë që ta shkatrojnë pikërisht PVD-n dhe ODSH-n, por ditët e fundit kam dëgjuar edhe në debata që dojnë ta shkatrojnë edhe Këshillin Kombëtar Shqiptar. Nuk e kanë qëllimin që ta avancojnë të drejtët e shqiptarëve, por qëllimi të tyre është që pengesa kryesore është i Këshillit Nacional, ka rezultate, ka suksese, ka punë dhe është për të drejtët e shqiptarëve e jo për të drejtët e shqiptarëve të cilët vetëm orientohen në asfalt, në qement, në tendera, në korrupsion, në lëmita për fusha qera të cilët jemi dhe dëshëmtarë të këtive kove. Jeni dëshëmtarë asaj se keni pas shpesat listët që kanë darën që kanë pranuar të gjithë të jenë pjesëtarë të Këshillit Kombëtar Shqiptar në fillim. Kur panë se në Këshillin Kombëtar Shqiptar nuk ishte pare, por ka punë dhe aktivitet dhe ka punë për të mbrojtë të detet e shqiptarëve, u tërheqën dhe nuk morën pjesë 4 vite. Lesa u tërheqën, por edhe në përbuzën, në shajtën, në ndunë etiketet më që njërzore që egzistojnë deris të Këshilli Daqiqit, apo të Këshilli Laiqit, apo të Këshilli Mirëfillt, apo jo e Mirëfillt e shkas në thamë. Këta zotrit pëthojnë folë Shqip, mendo Shqip, përgjegjë Shqip, mirë për ure nuk përshof që derë tash ka folë Shqip, kanë menduar Shqip në drejshkrimin e gjuhës Shqipe, sepse pushtetit lokale hala flasin Shqip, hala dokumentacionet, vërtet sërbisht, hala dokumentacionet që lishojnë nga pushtetit lokale e vetëm gjuhën sërbe. 36 formular duhen të lishojnë pushtetit lokale në gjuhën Shqipe, prej ative a i kanë 2 apo 3 në gjuhën Shqipe. E drejta e shqiptarëve është që të flasin Shqip, por edhe dokumentacionet të i bëjnë gjuhën Shqipe. Patëm të drejtë, kur e formum, kemi të drejtë edhe të vazhdojmë ashtu ku kemi mbetur. Programi është, strategjia është e Këshillit Nacional të cilën e ka formuar dy subjektet, vetëm të vazhdojmë punën ku kemi mbetur aty edhe me siguri, po i thonë, qeni të bindur, sepse do t'ju gëzhnjejmë. Nuk kemi njerëz të interesit të tendera, nuk kemi njerëz të pasurive, si që kanë bërë qertë, na jemi njerëz të cilët qëshën shqiptare dojnë të qërën dhe fundë. Rethonin unën tre, po përse se s'keni gabuar, se edhe njerëzit që të shifni që të të marim fjallë janë me vërtet njerëz të cilët punojnë për popull, dhe ta kemi një fetore të meritushëm, një fetore ku dita handet të asfjede me rezultatet lakmuse. Një përëndjerët dhe sukses. Fushat në të cilët aktivitetin e vetë e zhvilloi Këshillin Kombëtar ishin arsimi, kultura, informimi dhe simbolet kombëtare. Ne vazhdimisht kemi menduar dhe vepruar Shqip, duke punuar çdo ditë në fushat e caktuara për të drejtat e qytetarëve shqiptar në luginë të Preshevës. Ne vazhdimisht mendojmë dhe veprojmë si qytetar të shekullit 21. Synimi jon është integrimi në bashkimin evropian. Jo të jetojmë në shekullin 21 e të sillemi sikur në mesjet, çfarë po ndodh me të tjerë. Kemi qenë të bindur para 4 viteve se Këshilli Kombëtar është institucion dhe domosdoshmëri pa alternativë për kohën, në realizimin e të drejtave tona. Të tjerët u vonuan dhe penguan në forma të ndryshme në punët e përditshme, duke na quajtur
si këshill i dasiqit, të digjit, val, tash, çfarë do të thonë. Me siguri, do të shpikën diçka, jo nga shekulli 21, por nga mesjeta e hershme. Sepse, këta janë vënuar në kohë. Qytetarët shqiptarë nuk i besojnë atyre që vendosin lapidarin dhe i thonë dilni dhe mbroni atë. Ne, për veprimet e përgjeshme, të rëndësishme kombëtare, ne vendosim i përgjeshmëri dhe çdo herë i themi, ne të parët, qytetarët pas nesh. Ju ftojmë që më 26 shtetor të votoni numrin 3, të votoni koalicionin për të drejtat e shqiptarëve. Është jashtëzakonisht inkurajuese ku shikon motivimin e aktivistëve, mobilizimin dhe elanin për punë si në të gjitha fushatat tjera. Jemi të gatshëm të përfshim në radhët tona të gjithë ata që ndajnë vlerat, idealet dhe bindjet politike. Do të vazhdojmë të afrojmë të gjithë qytetarve alternativën udhëheqëse me kompetencat profesionale dhe me përgjegjësi morale e ligjore. Të dëshmojmë kulturën tonë demokratike dhe përgjegjësinë qytetare duke ushtruar të drejtën e votës. Vota është e shenjtë, votuesi është i shenjtë. Do t'i mbrojmë nga oligarkët dhe nga disa pseudopatriot, të cilët me komoditetin e krijuar nga pushtetet lokale manipulojnë me votuesit. Patriotizëm është të përballesh me sfidat gjatë gjithë kohës, të veprosh kur të tjerët nuk guxojnë dhe pengojnë. Qytetarin ta trajtosh në mënyrë të dinjitetshme, udhëheqjen si përgjegjësi dhe të japësh llogari. Ne jemi të tillë. Vepruam drejt, vazhdojmë tutje. Vazhdojmë tutje së bashku me ju, betejën e vendosmërisë më të madhe deri në fitoren tonë të merituar. Fitoria është e guximtarëve. U dëshmo që kishim të drejtë. Të dielën më 26 tetor, rrethoni numrin 3 koalicioni e të drejtave të shqiptarve. Sot dhe disa ditë më përpara, keni patur rastin të shihni edhe ju vetë në emisionet debative që zhvillonim në televizionet lokale, se me çfarë ofertash na dilnin oponentët tanë të cilët nuk lanë gjë pa thënë për këtë këshill para 4 vitesh dhe brenda 4 vitesh sa funksionoi ai, nuk lanë mendim apo opinion nga më i keqi për ta thënë e për ta njollosur e për ti penguar të gjitha punë dhe të gjitha iniciativat që shkonin në të mirë të shqiptarëve. Me të drejtë, ndoshta dhe ju keni bërë pyetjen, po dhe unë shpesh kam bërë pyetjen se vërtet janë këta shqiptar apo vetëm emrin e kanë të tillë. Cili është ai shqiptar që nuk e dashkon një abetare siç ajo që e kanë tash e 3 vjet nxënësit tanë? Cilat janë ata shqiptar të cilët nuk i duan ato tekste që po nga Shqipëria erdhën dhe ato? Dhe nxënësit tonë sot mësojnë me ato tekste, këta do të na binë disa tekste, ndoshta nga Hëna apo nga Marsi. Të jesh praktik dhe pragmatik në udhëheqje të një misioni siç ishte Këshilli Kombëtar Shqiptar, është vërtet përgjegjësi e lartë, por edhe moral. Oponenca jonë nuk po afron asnjërin as tjetrën. Atë që thash pak më parë, keni parë se çfarë njerëzish ose çfarë debatuesish apo bashkëdebatuesish na sillni në emisione? Njerëz nuk kishin, hiqen se kanë. Një njeri nuk mund t'i di të gjitha, nuk mund marrë pjesë edhe në arsim, edhe në kulturë, edhe në informim. Po kaç kishin ata? Kandidatët tanë ose njerëzit që ne dërgonim në ato debate keni mund t'i shifni se asnjë natë nuk ka qenë i njëjti. Dhe se cili ka patur programin e vetë të koalicionit që e ka mbrojtur dhe e ka paraqitur në mënyrën më të kulturuar, në mënyrën më të mirë të mundshme, në ofertën më serioze, dhe kundër kandidatët tanë që nga ndonjëherë çonin edhe dikat tjetër,
stepeshin dhe mbeteshin pa përgjigje, nuk dinin çfarë të thonin. E dini pse? Se nuk e din dhe nuk jam fare i bindur, domethënë nuk besoj që ta kenë lexuar të paktën ligjin për këshillat nacionale. Nuk kanë njohuri bazë se ku po futen. Po qëllimi dhe misioni i tyre ishte që të pengojnë. Kitiu do të jetë edhe më duket datën 26, do të mundohet të pengojnë se humbjen i kanë të sigurt. Ne kemi fitoren përpara dhe jam i bindur që do ta arrijmë atë së bashku me ju. Prandaj me datë 26 rrethoni numrin 3 për të realizuar të drejtat tuaja, të drejtat e shqiptarëve edhe më tej, se ky ishte ai koalicioni që i drejtoi dhe i realizoi deri më tani dhe do të vazhdoi. Pra ne kishim të drejtë, do të vazhdojmë tutje së bashku me ju, të drejtat tona të fitojmë vetë, të mos presim nga qielli se askush asnjëherë s'ka marrë diçka nga qielli. U jam pëndori arsimi dhe krenuam kur të gjoj se kolegët e mi, arsimtar, profesor, kur më thunë se janë të knoqën me tekstet të cilat kanë siguruar gjatë tyre 4 viteve të fundit. Ju jam fjallën se kjo koalicion do të mundohet edhe më tutje të arri dhe të siguroj edhe më shumë për të ardhmen kjo koalicion i shqiptarëve. Të dielën, më 26 tetor, rrethoni numrin 3 për të drejtat e juaja. Ju falënderit. E varë zote, që të dielën rami e kështu të jemi të zushëm e me të ardhurgitje. Është koalicioni më i natyrshëm në zgjedhjet të së dielën vitit 2014. Arsyet janë të shumta, jemi ideator, kreator, themelues, realizator të drejtave të shqiptarëve të bazuar në 4 shtyllat kryesore të Këshillit Nacional. Prandaj, ju ftojmë që me 26 tetor, të gjithë, kështu siç jemi, të organizuar, motivuar, dalim të rrethojmë numrin 3, se keni të drejtë, nuk i të zhgënjejmë. Pas prezantimit të kandidatëve, fjalën e mori dhe kryetari i Partisë për Veprim Demokratik Degan Bujanoc, Shaib Kamberi. Më e mira për PVD-n dhe LDSH-n në këtë moment është fakti që një mirënjohje vjen nga kundërshtarët politikë. Kjo vjen për faktin se më në fund ata u bindën me daljen e vetë në këto zgjedhje se ne kishim të drejtë. Të djelen ne duhet të tregojmë se ne duhet të vazhdojmë më tutje. Ka kush e qeverisë më mirë këtë institucion dhe këtë shtëpi përveç atyreve të cilët i kanë vendosë themelet e saj. Përveç atyreve që kanë marrë guximin me nisë dhe me të melu një institucion ndër më të rëndësishmit për shqiptarët e Luginës Preshevës, një trashëgimi e vërtet politike dhe kulturore, derisa të tjerët bënin sehir dhe akuzonin në mënyrat më të vrashta. Pjesëmarrja në këto zgjedhje nga ana atyre është një përkrahje indirekte të vizionit politik të cilën e ka pas PVD koalicion me UDSH-n sa i përket Këshillit Nacional. Është momenti edhe kësaj radhe, po them, se ti thuhet stop mo politikave tallava. Askush më shumë se Preshevë nuk ka mbetur e dënuar për shkak të këtyre politikave. Për shkak të politikave tallava që udhëheqin këtë komunë e cila 96-ën, 97-ën dhe vitet më herët derisa në Kosovë nuk ka pas as jetë kulturore, as politike, as nërësim në aspektin institucional, Preshevë ka luajtur rolin e një Moskopoje. Me gjithat, politika të lava, sot e ka pru Preshevën pa gjikat, pa institucionet financiare, banka, flitet edhe pa posta. E ka pru Preshevën në një bashkësi lokale me kompetenca më të vogla se Zhurica. A ka nevojë të përmendni shembujt e kësaj politike? Ka nevojë të përmendni edhe pse besoj se në kujtesën tonë janë ende të freska, premtimet e 2006-ës, të zgjedhjeve të 2006-ës për pushtet lokal, kur ishin do të bashkohemi me Iliritën. 2-3 javë përpara u shpall Ilirita në Maqedoni. Po ideatori i Iliritës këtu nuk shkoi as në tubimin atje. Ka nevojë të përmendin fushatën apo iniciativën e papërpunuar mirë, e pa përgjeshme, e cila u bë me lapidarin dhe me
me lojën e cilë u bë me emrat e dëshmorëve me familjarët e dëshmorëve. A ka nevojë të përmendim premtimin se nëse hiqet lapidari do të jap dorëheqje? A ka nevojë të përmendim premtimin e zotit Jonas Musliu, i cili është kandidat i 5 partive për këto zgjedhje, kur thane, kur dilte breshet dhe të vijet të qiqi, të hjeke. Dhe kur erë, gjandarmeria bile pa të qiqi, nuk u paskot. Po thuhet, shpesh, po sugjerojnë se së është mirë niseve nivelin personal. Me gjithat, jam i bindur se deri sa në nivelin personal nuk i demaskojmë. Këto demagogji politike, ne kemi vështirë të përballim me këtë. E kemi vështirë edhe për shembullin tjetër që do ta jap. Se në Bujanovc, derisa ishin zgjedhjet lokale të 2006-s, dy kandidat pretendent për kryetar komune, Nagi Paripi dhe Jonas Musliu, kam pas një debat televiziv në televizionin Spektrin, të cilin, i cili mund të them se ka qenë më i keqi nga gjithë debatet televizive që ekzistojnë, që kanë një mbajtë lukin për shemës. Derisa njëri e akuzon të tjetrin se e ki bush thesin me pare së të mpejali dhe grikën, i tjetri e akuzon të atë se ti je postanji. Dhe unë pys publikisht, e pyta tje edhe në Tërnovës, po përgjegje s'po japim. Prej nga e drejta e doktor Nagi Paripit me na propozu për kryetar të institucionit më të rëndësishëm për shqiptarët një postanji. Kjo flet për amoralitetin politik edhe të doktorit Bujanovësit, edhe të doktorit Preshevës, sepse nuk dojnë marri përgjegjësi vetë, po e barti përgjegjësinë një individi i cili nuk ka përgatitje të mjaftueshme profesionale, as politike, me udhëheqje këtë institucion. Në marrëveshjen e koalicionit, të koalicioneve, si po ju quaj, në pikën e parë thuhet se ne kemi qëndrim të pandryshueshëm për flamurin, cili është ai qëndrim askush s'e di. Edhe pse në disa emisione debative televizion këtu në Preshev, kemi ndëgjuar edhe atë se ne të gjejmë modalitete për flamurin. Çfarë do modaliteti që gjendet për flamurin, përveç ndryshimit të ligjit, është me ndryshu flamurin. Dhe ne këtë nuk duhet të lejojmë. Derisa ata kanë qëndrim, dhe qëndrimi, dini, është diçka që kjenë në mendje. Qëndrimi duhet të dalë në letër, dhe Këshilli Nacional e ka bëket në letër. E ka pru vendimin se simboli i shqiptarëve të Luginës Preshevës është i njëjti simbol të cilin e përdorin shqiptarët në Shqipëri, shqiptarët në Kosovë, shqiptarët kudo që janë deri në Zelandën e Re. Po thojnë, do t'i ndrojnë emrat e rrugëve. Kjo është demagogji e kulluar. Emrat e rrugëve i ndron, emërtimet e rrugëve i ndron kuvendi komunal. Deri tash, 8 vite, 10 vite sa qeverisin me komunën nuk i kanë ndruar ato emërtimet. Tash kur ta marrin Këshilli Nacional premtojnë me ndruar. Premtojnë dhe çpremtojnë teatr profesional e shumë çka. Premtojnë si zakonisht, siç u premtu timi i 11-të Bujanovës dhe timi vende pune. U premtu edhe një fabrikë me u hap në Dobrosin. Dhe prej gjithë asaj atyre premtimeve, premtimi i fundi që ka arë si një margaritar apo si qërshia mbitort, është i kryetarit Bujanovësit, pasi u këthi nga Brusa në një vizit që ishte, tha mjëndi qërshia edhe ato piblejnë Turqit. Të nëftalive me i thonë mjëndi të honë, ka kuptim, se është një tradit e gjatë e punimit të kësa bime industriale. Por me mjërë qërshia, kjo veç është nonsens. Për fund do të përsëris se vetë dalja e tyre në zgjedhjeve është dëshmia më e mirë se ne kishim të drejtë dhe pse ne duhet të vazhdojmë më tutje. Dhe fakti pse ne kemi marrë numrin 3 është se i treti është i vërteti. Para këtij elektorati foli edhe kryetari i Unionit Demokratik Shqiptar, Rahmi Zulfiu. Të arritët e Këshillit Nacional janë të shumta në katër fushët që parashifen që janë me lejtë të përcaktuara, ato rezultatet mund të vrehen në çdo hap. Sidomos, shtylla e arsimit e cila si një shtyllë bazë, ku kemi rezultate të shumta, tu e fillu nga përgatitja e teksteve, përkthimet dhe format e ndryshme që më ardhë deri të nxënës sa më afër të jetë në bazë të plan programeve të cilët duhet të përfilohen dhe tekstet të përgatitë. Oponentët politik që ta shtrumbetojnë se na do t'i bim tekstet nga Shqipëri ose nga Kosova, besoj kjo është një dezinformat e radhës, një rren e tipit të tyre, sepse nuk mundet asnjë tekst të hynë brenda në shtetë nëse nuk ka rrugë institucionale.
Nuk mund asnjë tekst të pranohet nëse nuk është në përputhshmëri me plan programin. Por si duket edhe mësue të bëjnë forma të ndryshme, qoftë që edhe me traktora ose me kuaj mi fut tekstet e pastaj tekstet mi dorëzu vetëm polici. Sigurisht se na nuk kemi për këto. Jemi që në rrugë institucionale të zgjidhen të gjitha problemet e shqiptarëve. Në sferën e arsimit, Këshilli Nacional ishte promotor dhe iniciator i hapjes së Fakultetit Ekonomik në Bujanovc. Kjo është një arritur e dukshëm dhe kjo është vetëm fillimi i hapjes së Universitetit në Luginë të Preshevës, duke plotësue edhe me degë të tjera. Do të thotë që tash ka filluar me ekonomik dhe pastaj me degë të tjera. Por sigurisht këtë në kuadër të buxhetit dhe jo të lejojmë të në Preshevë ose në Bujanovc të hapen vetëm fakultete private, pa kur farë kriterje dhe pa kur farë cilësi. Neve nuk na duen kuadra vetëm me dokumenta, por pa vlera. Ne dojmë të ndërtojmë vlera. Këtu në këtë shtëpi ku jemi tani, shtëpi e kulturës Preshevë, në të cilën njën bëj investimet të shumëta me qenë interes qytetarëve, edhe për kulturë, edhe për arsim, edhe për aktivitetet tjera. Në shka po përjetojmë? Këtu kemi, dhe më thonë investime se kemi pasi, edhe renovime, kemi edhe mbi ndërtimin, edhe kati, gjysma e kati të është e lirë tani për tani. Dhe aji nuk hipet, as njerë nuk mendoa të hipet në shfryzim për hapin e ndonjë institucioni shkollore. Po ruhet momenti pikrishëm kur ta gjenë ndonjë rrugë që ta binde një fakultet ku mund vetë të angazhojnë dhe kuptohet të gëzojnë të mirat materiale. Këto janë gjithë qëllime të fundit të cilat shumë letë shifën edhe mund të konstatohet. Këtu kemi rastin, në Preshevë, Universiteti i Strugët vetëm një vit mund të jetoj. Dhe u mbillë. Ditë kush ka ndikur në mbillin ati, universiteti thonë. Mua ata që ta që po dalin edhe po vrapojnë të marri Këshillin Kombëtar. Qytetar shqiptar të Luginës nuk duhet këtë të lejojnë. Nuk duhet këtë të lejojnë se këtanë qëllimet e këqia. Në aspektet tjera, dalin edhe trumbetojnë se ata nuk do të lejojnë të përdozet flamuri kombëtar. Shtrohet pyetja kush e përdozë, kur u përdozë, kur ata do të jenë ma patriot se të tjerë shqiptar. Por, në çdo moment i ruajnë ato fjalët e mëdhaja, kvazi patriotët, që para popullatës dali se janë vërtet për interesat të mëdhaja, të shqiptarëve, kurse në anën tjetër, kur është diçka me probleme, atër nuk mund t'i gjesh. Na kemi rastin e frest, vitin e kaluar, me lapidarin e qendrë të Preshevës. Ju bashkangjitëm, pasi e bënën problemin të tjetë. Pasi e themelun, pa kur farë pregadiqë, pa kur farë rrugë institucionale, dhe kur dul probleme atëre, dulën me një farë formë si grupi unitetit, vërtet unitet s'ka pas, por na ju kemi bashkandit vetëm para qytetarëve mi tregu dhe më thonë se edhe na jemi pjesë asaj, pa marë parasysh kush e bonin dhe deri në fund dhe të luftojnë dhe nuk do të lejojnë që ajo të ndodhë që ka ndodhë. Por që ka ndodhë atë? Ndodhe që ka ndodhe të i falemderu fjalve të mdhaja të atyre që eftojshën edhe daqinin e të heke, ose të tjertë që jipshin dërheqe në për emisionet të ndryshme, se nësa jo ndodhë në nuk kemi bon skena politike. Fjalë shumë të mdhaja, por vebrët vërtet dërën të atyre. Dhe qka që të është tjender Preshevës, po të i falemderu që të është prapë organizatës e veteranëve të luftës, e mbulun, thonë pakat marre, kanë bëha spiralën me 28 të saksi lule, bërë duket pak ma hishme, në krasim me ato si e për të mbo si varres në qendrët Preshevës. Këto nuk duhet lejojnë. Kjo është një prej gafëve të atyre me ra. Dhe në fund, kuptohet, na kemi folë Shqipë edhe para 4 vitë, dhe kemi ponu Shqipë, kurse këta si po vinë, si po dogët, ende dhe të njësën me forë Shqipë dhe me dhe pru Shqipë. Kjo është mirë, sigurisht mirë, do të nëndimon edhe ne. Të gjithë qytetarë, shqiptarë, Preshevës, Bujanovës, Medvedjes dhe Magjër, që me 26 të këti mujë të dilëm,
të organizohemi dhe në mënyrë sa më masovike të dalim dhe të votojmë koalicionin për të drejtët e shqiptarëve duke rrethuar numrin 3. Me duart rrokitje të forta u prit kryetari i Partisë për Veprim Demokratik Riza Halimi. Halimi para elektoratit të tij foli për suksesin 4 vjeçar të Këshillit Kombëtar Shqiptar dhe tha se do të vazhdojmë aty ku kemi mbetur për të realizuar të drejtët e shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Ne kishim drejt para 4 viteve kur e themeluam Këshillin Nacional ashtu si patëm të drejt gjatë tërë kohës çdo herë në këto 24 vite të organizimit të pavarë politikë shqiptarve në Luginë Preshevës. Ne kësaj rave, me një program të posaq të aprovuar nga dy subjektet politike, të cilat janë të vetmet rajonale, që veprojnë në tërë Luginën e Preshevës. Ne, Preshev Bujanoc, pushtetin ma të afër, e kemi pushtetin lokal, cilë në udheqin Shqiptarë, që ka kompetenca shumëta. Në fillim kanë qenë ato minimale, por me ko, janë rritë, janë zmadhu. Por jemi dëshmitarë të saj se plan ekonomik s'ka asnjë aktivitet. Nuk mirën pak mjetë nga qendra për zhvillim ekonomik, për hapje vendeve të reja të punës, për të ndihmu biznesin privat. Por mjerë ishtë po mungojnë. Bugjetet po derdhen në projekte manipuluse, në projekte vetëm ku mund të shpërndahen paratë, por jo atë në drejtim që kërkon popullata, ajo që i duhet një popullate në vërshmëri të skajshme. Nuk mund për njerë pretendojnë me manipulime, nuk mund për njerë të dalin me kontraband, me stilin që e kanë të teknika e tenderve, ta është të njëtën të aplikojnë edhe të Këshillin Nacional. Nuk e duronë. Lamia e veprimit Këshillin Nacional nuk është e njëjt me atë teknik, me atë mjeshtri, me atë manipulime që përdorën në rastin e tenderve. Qka për të ashtë? Po ndëgjon se do të hapin teatrin profesional. A teatrin profesional ka pas mundësi pushteti lokali Preshevës, po sërshesht, ta bërë që sa vite, kure ka pas një teatr të mirëpil të amator, por kushim me këte sumarë. Dhe për një herë tash dalim me premtime se do të bojmë teatr profesional edhe të rajonal. Thonë se do të hapin shkollë të muzikës. A këshiltarë të PVD-së u dëshës Preshevë kanë kërku vite me rallë që tema e nisur më herët e shkollës të muzikës të reaktualizohet, objekti është afër gjimnazit të gatshëm, por s'ka pas gatishmëri. Dhe tash për një herë programin e ty në kahi se të ta bojnë shkollën e ultë muzikës Preshevë, anë Bujanocës të tata e më katastrofale. Shkolla ekziston, vetëm s'ka pas gatishmëri nga ky pushtet aktual në Bujanocë që ai psim në përsërbet të kanon edhe me drejt për shqiptarët. Dhe tash pa fije turbi dalin edhe propagandojnë se dhe të hapin shkollën e ultë muzikës. Ma ndëshkojnë hapin edhe muzet, nuk di se qka këty 4-5 institucione tjera që nuk i ka, që ka Prishtina, që e ndrat e mua, ato prendojnë se dhe të hapin dhe në sa po Preshev. Ishte bile edhe e ma iritusja, që dojnë të hapin edhe radio TV rajonale, që s'ka lidhje me realitetin. Ata se kanë pas një hander tash si pushtete lokale, kërë edhe ligje ka paraparë. A tash kur ligji ka parapa që publikon vetëm radio televizioni Serbisë dhe radio televizioni Vojvodinës dhe s'ka tjerë. Këta tash kur ligji ja ka ndalu, hënezu ka nërmen me hap radio televizion publik rajonal, që sa e parapa me asni ligjë këtu në Serbisë. Je njeza e shpirtit kontrabandist, falsifikus, manipulus, është në tituj të kryetarëve të komunave. Unë,
Dhe aty vend, publikisht, po kërkoj, që kryetari komunës Preshevës të tregon, ku ka doktoru. Për kryetarin e Bujanocit e di se ka doktoru në Novi Pazar, universitet që nuk është i akreditum. Po, thjesht, ajo shka ma me rëndësi, unë jo, po, letet dhe një qytetari Luginës Preshevës, se a ka pas rest me pa dhe një punim shkencëtor të këtyre të kryetarëve të komunë. Se pa pas punim shkencëtor, së mujtë është me doktoru. Qa disertacioni, nëse se gjithë para prakisht, asë një punim shkencëtor. Ata që fillun para 4 vjetë dhe mi registru, kur na pengon të pushtetin lokali Preshevës. E dini qëfar probleme kanë pas shqiptarët e Preshevës me u paraqit në komunë mu registru se në shqiptarë. Duke përkra koalicionin për drejtët e shqiptarëve, hapi rrugë për zhvillime të më të tjeshme, hapi rrugë për zgjidhjen e problemeve jetësore të shqiptarëve dhe unë ju dëshiroj sukses në fat. Në fund për të gjithë të pranishmit të bua dhe fira që mënyrë të organizuar, dhe më masovike të dalin dhe të votojnë, të dielën përgjedhet për Këshillin Kombëtar Shqiptar, duke rrethuar numrin 3 Koalicionin për të Drejtat e Shqiptarëve.